Politikanët europian po përgatiten për mandatin e dytë presidentit të zgjedhur të SHUA-ve Donald Trump në shtëpinë e bardhë, ku deri më tani nuk kanë thënë asgjë që mund ta shqetësojë atë. Por Angela Merkel, e cila ishte kancelare e Gjermanisë për 16 vite deri në vitin 2021, nuk ka nevojë të luajë lojën e laikave. Në kujtimet e saj të ardhshme, pjesë të cilave janë publikuar nga e përjavshmja gjermane Die Zeit, ajo detajon ndër veprimet e saj me Trump gjatë mandatit të tij të parë 4 vjeçar, duke përfshirë qëndrimin e saj për marrëdhëniet e ish-presidentit me liderin rus Vladimir Putin. Angela Merkel kërkoi këshilla nga Papa Francesku për të marrë me Donald Trumpin kur ai u zgjodh për herë të parë presidenti i SHUA-ve. Ajo shpresonte të zgjente mënyra për të bindur një njerëz që ajo e shihte se kishte mentalitet fitues ose humbës, të një ndërtuesi të pronave që të mos ishte dorë nga marrëveshjet e klimës së Parisit. Në kujtimet e saj, kancelaria gjermane tregoi vështirësitë e saj në marrëdhëniet me Trump, i cili tha ajo, duke i majgjepsur nga presidenti rus Vladimir Putin dhe udhëheqësit autoritar. Siç tregon Merkel gjatë takimit të tyre të parë në Washington në mars 2017, menjëherë pasi Donald Trump u vendos për mandatin e tij të parë në shtëpinë e bardhë, ai bëri një sërpyetje shkruesisht për origjinën e saj në Gjermaninë lindore dhe marrëdhëniet me Vladimir Putinin, të cilat dukej se i kishin lënë përshtypje. Në vitet në vijim, pata përshtypjen se liderët me prirje absolutiste i ushtronin një farë hieshie, vijon ajo në librin e saj, Freiheit, Liria, i cili do dalë më 26 nëntor në një sërvendesh. Nuk më la një ndjenjë të mirë, shprehet Merkel. Gjatë takimit të tyre ai kritikoi Gjermaninë, të cilën e akuzoi se ishte shkatruar nga pritja e refugjatëve në 2015 dhe 2016, për të qenë të kursyer në shpenzimet e mbrojtjes dhe për adoptimin e praktikave të konkurrencës pandershme. Ai e pa veçanërisht si një gjemb praninë e fortë të makinave gjermane në New York. Sipas saj, Trump reagoi në mënyrë impulsive dhe nuk i dëgjoi argumentet e saj përveç se i kthente në kritika të reja. Zgjidhja e problemeve nuk duket të ishte objektiviteti, vren Merkel. Duke u larguar nga Washingtoni, kancelaria kishte arritur në përfundimin se bashkëpunimi për një botë të ndërlidhur nuk ishte i mundur me Trump, i bindur se suksesi i tij varej nga dështimi i të tjerëve. Në qershor 2017, Trump i tha Merkelit me telefon se SHUA-t po tërhiqeshin nga marrëveshja e Parisit për klimën. Ky vendim i cili binte ndesh me përpjekjet e mia për ta bërë klimën një çështje qendrore në G20-ën ishte një goditje e rëndë, pranon Angela Merkel në librin e saj.